Të ndihmoni pak me 11-ën. Por ishte Erjon Veliaj me mesazhet dridhëruese që i dërgoi ai që palosi Edi Ramën, duke i rikujtuar të gjithë kontot e tij të fshehta bankare për paratë e djegësit të Tiranës, duke i rikujtuar të gjithë gjobat e të mërshme që ja i vendos për çdo kull dhe ndërtes për 30%. Zoti Kraja, në fakt, jo vetëm Zoti Berisha është shkruar dhe në media për këtë gjë. Pra, me sa duket ka një moment për teja ti që zhvillohet brënda organeve lizbatuse, gjukatave, prokurorisë, policisë e merat, ka dhe një moment brënda për brënda eksponentve të majorantës. Mendoni që lufta brënda lojit, si tu ashtë tashmë ka rritur pikun e saj, edhe mund të bëhet ndoshta kontributore në këtë rast për të shkuar zbardjes deri në fund? Qytetarët presin drejtësi. Nuk presin vjueshmëri në një regjimi hajdut, ku njëri ikën për të zëvendësuar nga një tjetër. Ka që thjesht. Jemi sinqert me ju, pyetje suaj, asë nuk intereson taksa paguzve shqiptarë, nuk i intereson familjarve shqiptarë që shojnë fëmijët e tyre të emigrojnë masivisht, nuk u intereson pronarve cilët shijen se si pronarve tyre zaptohen nga kompani ndërtimi, nga drejtor, hajdut, asë pak. Kërkojmë vetëm drejtësi, dhe kjo drejtësi povonon, kjo drejtësi me sa çduket është me dy standarde, me shumë standarde, madje ju ftoj dhe ju, Sonila, ta rikujtojmë, reforma në drejtësi pati një hije trupi, shumë të ma vjëmbani më për një event në Vlorë, ku edhe vendim gjykate, me vendim gjykate ju kërkua trupës së vetingut, bëni publike kush u sponsorizoi. Dhe këto që do të bënin gjykatat më të forta, i thanë, gjykata na thot neve, individ, nuk janë antar trupës gjykatës, janë individ këto që kanë bërë vetingun, ne nuk e mohojmë dhe kanë bërë fshehtësia të sponsorizimit sepse nuk donin dilin individ lidhur me lloj-lloj krimesh, rrjetesh ndërkombëtare trafiku. E pra, ky është realiteti. SPAK-u sot është godet opozitën, mbron, tenton me hapa breshke të gudulis, pak nga pak, edhe një herë Ilir Beqën, Erjon Velin e kështu me radhë. Të rikujtoj me thashun drejt Belindi, për fatura restorantesh, u thirë Ilir Beqa, jo për tendra shëndetësie. Ndërkohë që Erjon Veliaj, përsa i përket çështjes së 5D-ve, e i thamë dhe njerë, janë prona, janë hotele, janë palatet, që tashmë janë shitur, janë monitorizuar, kanë dalë nga sistemi, nuk është thirrur ende. Nuk është thirrur ende, ka bashkëpunëtor të ti, drejtor të ti, si është Zoti Tivari, që u përmend pak më parë, Benjamin ka ndërsuar me 10 herë, i cili është pronar hoteli në Dhërmi dhe që vazhdon përsëri në biznes. Pra këtu kemi të bëjmë me dy standarde. Zoti Berisha deklaroi lufta e brendshme. Fatos Malajin, ke Fatos Malajin në Dhërmi, kanë hapur sezonin, bum turistike dhe brisa. Dhe ishte uj bashkisë, drejtori vetë. Dhe ndërkohë merrte tendera nga do me thonë, aksioneri që ishe me të gjikë, ishe bërë dhe punimet në kontraktore, merte tendera nga vlaj, këti 3 milion euro në bashkinë e Burrelit, që është agron malja i famshëm. Do me thonë, është një rjet i mbyllur me strykët. Erjon Veliaj është krye dhe duhet arizimi. Dhe gjithë veprën nga padinin e Erjon Veliaj. Vetë të Erjon Veliaj. Pra, kur drejtor, drejtori e tu i sjellësit, japin tendera nga 3 milion, dhe ndërtojnë hotele me 10 milion euro, po Erjon Veliaj, ku është tu? Ky s'di gjë. Ky ka në Instagramit. Po, do të thënë, se kjo më bën pak përshtypje, se po lexoja tani më shkruan një juriste shumë e mirë dhe më thotë, Sonila, ki parasysh me nenin 274 të kodit të procedurës penale nuk lejohet asnjë aktivitet. Vendoset shiriti se ky është qëllimi, mos agravoj vepra penale dhe mos prishën prova. Por ka e ripërsisin biznet tjera si gastrobiz, që thë përmenda pak më parë, të cilët nuk janë ende në sekuestro, të cilët vazhdojnë faturojnë, hoteli që sa po përmendëm, u bë një rezervim live, SPAK ta përdor këtë test live për të ushqyer këtë fushat, shpresojmë sekuestrimesh, nuk mbaron me kaq, betejë do të vazhdojë, opozita është vendosur. Ja, se kam dhe një rast konkret, është një rast tjetër që në fakt është denoncim. Edhe mua më shkruajnë ndërkohë që jemi këtu që kanë bërë një rezervim tjetër tani në gusht, prapë ke Faces edhe Places, ke hoteli. Vazhdon, bëjmë reklam. Faleminderit. Jemi duke i bërë reklam. Faleminderit syrin në këtë rast sërish pas denoncimit të rrugës Gjon Belushi vjet në flagrancë që shtrohej me punonjësë bashkisë të nderoi te kompania private. Ky është denoncimi i fortë i dytë i syrit live në emision ku ato çka SPAK-u pretendon. Nuk është denoncim, që ka reklam, se foritën klientët. Në PR po i bëjnë. Dhe imagjinonin ç'a pikë jemi doni. Belind është një tjetër pagesë që është publikuar sot në fakt. Mandi të lutem më ndihmo pak.
Po, kemi patur një pagesë tjetër që është bërë, është ekzekutuar ditën e djeshme në favor të Arben Maloku. A, është ditës e djeshme. Po, atër, e kemi tabelën e Excel, të lutem. Është denoncimi i ri për syrin, se i takon syrin që se s'bën ta marrë këtë denoncim të ri dhe ekskluziv. Për çfarë bën fjalë? Ktu është një pagesë 60.000 euro që është bërë ditën e djeshme për kompaninë Art Trans 2010, në mos gaboj që e ka 2010. Është kompania Arben Malokut, famozit Arben Maloku, administratorit të Zallherit, i denoncuar prej meje që në fushatën elektorale të vitit kaluar, në datë 13 maj, një pak orë para zgjedhjeve, unë kam shkuar në Zallher, bazuar mbi informacionet që më vinin nga tereni që Arben Maloku kishte dalë duke bler vota në zonë e Zallherit, e kam gdhirë datën 14 orët e para të mëngjesit në Zallher duke ndjekur Arben Malokun me hajdutët e ti duke bler vota, dhe Arben Maloku që me kompaninë Arp Trans ka marë të paktën 28 milion euro tendera nga bashkia e Tiranës, nga Erion Velia, ndërkohë që ka qenë vetë zyrtar i bashkisë Tiranë. Ka marrë tre leje ndërtimi, ka ndërtuar tre kate pa leje në Myslimshyri, është ky individi, një 2400 metra katror pa leje, që në Zallherë, banorët e shkret nuk regulojnë do të qatin avlin e shpis pa leje, se shkon të i vend të gjopë ky, dhe ndërko, kjo kontrata këtu është nënshkruar në datë 18 maj 2023, pra 4 ditë pasi bleu vota për Erion Veliajn, merë këtë kontratën, dhe bëhet fjalë për një pagesë 60.000 euro që e ka marrë ditën e djeshme, Arben Maloku, ndërkohë që spagu duhet i kishte vënë dhe këtij shiritin, dhe e ka marrë për objektin sistemim asfaltim të qeshit të rrugës Hamdis Ulqebebe dhe ngurcim garancie kontrate për datën 18 maj 2023. Pra ka marrë dje 60.000 euro zotria sërish nga taksat tona. Kujt derdhen këto në llogarinë e llogarinë normal kompanisë, s'ka si problem kompania. Madje po i bëjmë reklam prap. Erion Velia del ti e blej ndërtimin nesër këtu. Dhe ky është shantazhi më i madh që i bëhet edhe organeve drejtësisë, tallja më e madhe, dhe ndërkohë, ne pse shkojmë këtu me 28 maj, ndërkohë që ne ishim në protest para Bashkisë Tiranë, Erion Velia paguante 5 dën. E ka bërë para 2 muajsh. Dhe spaku rrinte. Dhe spaku sot vjen të vë një sekuestro dhe thotë, "Para nuk kemi gjetë dot se parat kanë dalë kesh." Po ti sekuestroje para që 28 mars, se këtë po themi. Të njëjtën standard, të njëjtin standard që patët me kompaninë dan të drejtorit të ARSH-s, shumë mirë që ja sekuestruan brenda ditës, të njëjtin standard keni edhe me 5D-n. Po ke 5D-n vjen keq se janë direktorin Veliajt dhe spaku, një motiv ka këto ditë të mbrojë pasurinë e Erion Veliajt, nuk ka hall tjetër. Veli, për ta mbyllur, mënyra se si është shumë shkurt, dua se jam në fund të saj, po mënyra se si kanë fshehur pasuritë e tyre. Domethënë është bërë unë të